Ka shkuar në mbi 120 numri i viktimave si pasojë e një tërmeti të fuqishëm që goditi perëndimin e Afganistanit i një shkalle prej 6.3 Richter. Për pasojë, gërmadha të ndërtesave ran mbi trupat e 10 personave të cilët gjetën vdekjen. Mediat ndërkombëtare bëjnë me dije se krahas viktimave është rritur edhe numri i të plagosurve, duke shkuar në mbi 1000. Sipas zyrtarëve, ka të ngjarë që numri i viktimave të vijojë të rritet. Drejtori i departamentit të shëndetësisë në provincën Herat tha për AFP se ka njerëz të bllokuar në rrënoja, ndërsa shërbimi gjeologjik i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në një raport paralajmëroi se qindra persona mund të kenë vdekur. Autoritetet për menaxhimin e fatkeqësive kanë raportuar se në zonat rurale dhe malore ka pasur rrëshqitje të dhëut. Herati gjendet 120 km në lindje të kufirit me Iranin dhe konsiderohet kryeqyteti kulturor i Afganistanit. Në të jetojnë 1.9 milion banor. Afganistani shpesh goditet nga tërmetet në vargmalin e Hindukushit, që gjendet afër pllakave tektonike, euroaziatike dhe indiane. Në qershor të vitit 2022, një tjetër tërmet mor jetën 1.000 personave dhe mijëra të tjerë mbetën të pastre. Gjithashtu në mars të këtij viti, 13 persona ishin viktima të një tjetër tërmeti.